Bu yedi. Oğlum berat. Berat. Okuyoruz. Hadi yapış nereye patriotun tatlı ya. Çay bir şene çoğun adı. O diamant. Bu bir fon. Bu kitaya kafa oluyorum. Kurkam kalı uatıyor. Malmant. Kapı o. Kafa oluyor. Kurkam içen berat. Çaban. Siye. Mir zaman. Mir çeti. Bu ye. Şu bir. Berat ya bu anı. Tuyan Berat, Berat. Berat. Bilin ciro diye. Yerla bir adresi ne bu? Bunu sayıla madya nuket diçem kal. Bunu spamım mı? Ciro diye. Ne isi çıgato makina de lüks içi mağana. Pipi. Ter atı barda. Ne? Kami amir pırtı lüyer umre. Ben iyi dotuyum amir. Normal. Bu damar ol, damar te yaptı. Damar belki sen de bir... Ben gol. Doğuşu tabi en iyi yok şu. Nedatın ben zin berat. Hadi nukako. Ben berat. Bir de bir per respect o futa hadi yutu şuma de suksese. Samur lart. Hem de tuğut zodine. Yeni çuna puntor. Respekte yutu şuma. Ta. Fala be buraz yeri. Fala pazi. Hadi zaman. Çak. Oel. Si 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 capo te. Ja da më gëja me tre tresha në Elbasan është kjo. Alosh. Çash kjo, kjo e folme, o budala. O kimi? Yenin mi hoş? O liçera. Kjo shpirti dajës. Të dhe unë, përgjën. Artan Hoxha. Në qaj bën vrime të përfurur për fibet. Qa për i bën e në ngëll Basani. Ky për i bën shumë gjanë Allah. Ten ko, flasë Allah. E të në e vesh një gjeshtë të tresh. Ardit Zibere, e ke vesh tja ardit. E ke vesh një gjeshtë të treshti. Vetë po solen e tjetër. Disë që është të tresh kjene. Po. E preve? E preve? Që që është e preve? Po, po, po. Vedëm e dhe të dytë sebit më ngellë. Ardit. Kje di që vetëm kur vjen personalisht të respektoj dy fish. Do më vë Balkans. Qa të bënë ola, kjo është jeta. Da një punëtor të mirë përveshës makinash me letrë vla. Pse ne s'duk mi të mirë në këti, që për i veshëm apo... A do i punëtor të mjetët me veshë për veshë me lete. Mi afto pak qëtësi, Allah. Qëtësi dëshurit dhe vishet.